Përshëndetje, mirë dita, mirë se na erdhe Vilsan. Mbete Lule për ju në dëgjus të respektu me gjumit tuaj. Jeri të re një ditë bukur gjithve. Faleminderit shumë Vilsan. Vilsan si kaluve sot këtë ditë pushime apo të pushim apo nuve dhe sot. Ja sot Lule s'kom punu prom dhe në ora 4 të mëngjesit. Wow. Sot veç isha dhe të një pekeraj shqiptarë mora dhe gjona, dhe bëreke dhe për vajzë, për nusën, edhe dhe bok, dhe të thëtë, kur gjë ma shkurt, do të vini mu pak grusë në për shpi. Ju bofshin mirë ato, shpresoj që edhe ke pushu pak se me të vërtet, por nash pej mëngjesit dje deri në 4 tjetrit mëngjes nuk është e lehtë, por inshallah Zotit timone ta jap shnetën se për Zotin pa punë nuk ban, po edhe shumë zër ballë për qa më bo, kështu është jeta. Ka njëherë njeri dohet edhe të punoj ashtu. Kam punu edhe vetë. Ka gja bukur, po shqyqyr tash pak ma pak po punoj. Qa më bo? Qa o duhet më punu, pa punë së banë. E vërtet. Po qa kemi të rejnat më nhen atje? Ftaft është, filloj më ra pak shije si borë, si sklos, po dhja shka me thonë. Po të thonë drejtën nuk ftaft është. Shka të thëmë, nuk më dalë shumë për jashtë, më jetë s'kom dalë heqë që për i në garajë, në kërë, do më thonë, në pekeraj, në kërë, apet tu, s'kom dalë jashtë. Veç e herë që kom gjytë bërlogën, pa e s'ke kur gjënim 3-4 metra lërkë, s'ke di shka. S'di shka të thëmë, nuk e di, fa kohë pa lidhje është, po dimën është kohën e ka. Për Zotin, qashtu është edhe të na. Nëse këto nuk është largë, me kilometra edhe aq, po për ndryshim të kohës, po, se shpesh herë të jo është me dilë të na bjeshi, po është një ditë që që Pikru ka pak, për shijet që të pikru është, po jo diçka jashtëzakonshme, po s'kem çka bëjmë. Ashtu kështu se kam probleme, po nuk punoj mrana, shpesh sum rok, frima sum rok. Nuk e kam diçka sa për mu, dajs bjerësi, dajs borë, njëjtë, dajs dërëzot dilë njëjtë është. E vërtet kuptoj. E se nuk ka marrë temë asgjë, çfarë të duash, mund të na thuash. Për besë, shka do të thëmë ndëgjova para folësën që e përshëndes, foli diçka për musafir më do pak shumë me kova, po ta një shputje telefonike, po Lule, këta puna musafirve është nësi më të ardhë, musafirët më të vërtet është nësi, po ka herë më bo më ta një musafir që ta prish, besa mund më ta prish edhe javën, a optan se jëndë musafir që nuk ja din edhe ranin edhe të shkumës, se s'di më uqu rrim 5 orë, 6 orë ta gërdit edhe të ardhën që të ardhë. A mos se banë e men që ti ki më shku në puna, ki obligime tua private, po do të njangu kulufet e tina 5 orë, e me nejtë barë për balë, me shky me televizore, me heke edhe telefonin prej dore, e me ja këshu guen 4 fletë, edhe ja mërmenje që t'ja qëllu gjithkon, po kërkon se ka mirë hec, po që gjithë këse musafir Lule, Ka valoj, ka Vilsan që pasha 20 ka herë sytë dhaumen mi po musafirin që t'vjen, po s'ki qaj ban, do t'mja po respektin, edhe mi thonë zatësh kur po quhet me ecë. Unë vikende më shumë t'i kom përplasje me nusën teme puna musafirve. Unë Lule punoj 7 ditë në javë. Që sonë të më punë 12, unë i baj 2 puna, 12 nëzët më punu dhe 6 me njësa të herë punën tjetër që punoj si shofer, do të thëtë 2 puna që mbi 30 vite po thuaj kohë pa ndërprej. Edhe më thrasin ku jenë punë, besë jem i në shpej ratë, i shtrimjen të kështu televizorë, qenale televizorin mas meni. Gruja po pse pithun, mërës do që jem lo, du qëtësin teme. Po, s'po një vje kërkosh, o hisë sanë si të mvypë, se mas malitonaj punën që për vje përrin tona, a petu të migra dhe tonë autobusit. S'ma letonaj mu punën. Veç ma vështërësën, më thonë drejtën, edhe për ma prish trunin, për mblen pa flajt, tani një javë dit, kur me nëzonë më që të orë që lodhna, u thënë. E jenë do mësafir me të vërtet se s'ki qare, pa e thonë mirë si bje zoti, po do dove, ka i herë kur jashtë në telefon, nësë nuk ja qeli telefonin hetë që lonë. E thrasë mos një javë. A të kalzoj të vërtetën, për Zotin petuna vërtetën, që shpesh, po të kuptoj, po shpesh herë, djemë të mi thujnë, që shto kur thetë dikush po vina në fund javës, se t'janë të nejtë, thamë, thirë dikush është shkrujti janë të ardhë.
Po çka po dojnë na qit fund javë se kena mu knaq me pushu me najt rahat, çka po dojnë me ardh. Po më rësuni thumës, a duhet mi thonë, dojna qetësi edhe kur që kërkoj, edhe na dojna me dalë dikon ose dikon, dojna me najt shkurt se seriozisht, sidomos djali i madh punon shumë edhe kë shpesh herë deri që prom, a besoj shtune edhe 29 orë në mbrëmjet në shtëpi, kur u shku në 6 ora u dal për shtëpi. E me të vërtetë e don rahatin, qetësin, të paktën një dilje me pas. Po na shqiptarët ja di që na kim qef më knaq veç për vete dhe kur asnjëherë nuk kena kqyr për dikant tjetër, por kena kqyr veç për vete. Veç për vete. Ana bjeneve mirë pu, s'ko gojle. Për të këtë javën po të musafir për Amerikët, të regova atë ditë. Po, atë që të. Besë në Zotën në Leqe, flan njeri se unë kom banesën e madhe, kom 4 dhomë, kisha hapsin mjaft, ushme, a disish problemi fjetës. Po ishtë problemi zhurme, se falshin pa kontrol, rrishin qutë gjatë. Më pengoj këtë dikur, kur njeva që s'kuzesh edhe me vetë sa keni më najtë, më thonë drejtën, se është torë me vetë sa ki më najtë. E vërtet. Gru thash, sa kanë më najtë të më të tua. Atë pramëtën, thash qërë shtunën, zgjeda restorantin ku dush minen më të mirë, e ki drejt prej meje. A pse, thash, me që po ecë, na? Po pse po flet, thash kështu, thash, po jem glodh, mëri? Jem glodh? Po çdo javë, çdo muaj herë po vjen, drejtën më thonë, se ka më mi përballu, jem glodh psikikisht, jem glodh fizikisht, a kupton? E vërtet. Po dhe problem, shko merri në aeroport. Edhe nuk ja këshyrin, kur të vinë lule, veç të lemron, sot një javë mëtar, ama nuk ja din, a ki ti mundësi me dalë me mora, a s'ki mundësi me mora, a ki mundësi me qua, a s'ki mundësi me qua. Beso që kjo mas shumë ti më ban stres, ama ati qëfar stresi më. Edhe ju thomë, të gjoni, paguje taksin, mësë më të rejgjvish, ade të shpia dhe ki motër në kjo, mësë më kalze hesitar, se po më ban stres që kjo shkumja mi mori mi qua. Opton se o do të marrë të lirë, edhe na nuk I kem ka 100 ditë pushim këtu. Kjo po mban stres për musafir që po vinë prej Kosovë, po vinë prej shtetet huaja. Tani jo nxena më na shetit, po ku më të çu më shetit, po s'kam për kohë, unë ka 5 vjet që marrin plac nuk kam kohë. S'kam kohë, me çështë s'm bëvana për shtëpi edhe më shku. Po si sa opton. Ka çefta më dalë, unë s'kam kohë. Ordh vjet konata jeme, halla djem vetëmi, po unë ju konë në Austri, po me të vërtejtë se këta janë kalabala, këto krejt Vllaznia janë 6 vllazni këto, edhe të tana ka nejt, të tana kur ish kanë shku, kish pas në shpe. Unë si më këtu në Austri, kemi deken 2 javë për vitri pa të nejt atje, të unë së kanë, po kish pas tonë, po si shmirë mërë gjatë që po bojnë Gjermani, po atje s'po dilshin kur kërkon, veç punë shpe. E mësovi së në Kosovë, si që unë, me në gjisin, kafe në dalin e pinë në restoran. Do kanë punë, sidomos gratë atje s'kanë punë kur gjatë, atje që nuk punojnë dikun në punë që janë, që tojnë në ajnë gështel, që punon dikun për një firmë ose në shtetë o diçka. Aty që kanë me fshisët s'ka kërkosh 10 minuta fshin një banesë ose një shtëpi, ka veç me dal me pi kafe, mu shetit, me dal me këqyr tesha, me blesane, pasha 20 këtu s'pe kush kafe, s'kum pi pej kurim ka në Kosovë, se kum pi një kafe në qytet. Ma du me orë në shpiteme, me pi. Ma sa zgati shumë se ka dëshira dikush më kysh lule, mu mas shumë të po më pengon ta që po vinë për sjartme, prej Kosovë, këtë në regull, mirë si vinë. Familjarët e mi, të mush, për shumë vlave këta, nuk e kom problem djemë të agjallarve, si kom familjes, nuk lodna për to, se kom jem rrit me to dhe nuk e kom atë probleme, ufton, a im kupton. Normal. Kom problemin kur vinë për sjartmi, edhe që thot, apo na qënë Zvicër, kur më të qu, valla nësë isha shku me po dikan, e ku në Zvicra, pas është lek 5 orë më vozit. Por nuk o 5, unë 5 do të më shku, edhe 5 do të më najt atje, e 5 do të më këtuj 5 motor. Unë vidhëm, sa qënë ty atje, unë 5 motor shkoj e shoh shpinë ta me Kosovja qeli 2 në aerosi dhomat edhe më sheli vija 5. E shoh vlavën, e shoh familjar. A i të kuptu, pa lullë logike, qëmë Zvicër, qëmë Stuttgart, ta mërmenja ty që e ki, po në lansudën më arë të lashe mona si të kom 6 kilometra. Së të të mos lirë, se së në arë mundës më hi kur duhen, se që mëne e pronari i firmës që mëjën kur du me në shu dhe më shku ka du, optën. Normal. To është ajo që mu mas shumë të më banë pak shqetësim, edhe që shqetësimi tjetër është, ku për shkojmë sonë të më hongër darkë.
Po mirë më hongër dorë, por në çaj një herë nuk më çu ty çdo mbrëmje, se i qire 50 euro, mu 200 euro, 300. Beso për këtë çore po të them veç kur kom pagu 600 euro darkën, ka dhënë kujt lule. Është vërtet, është Po vërtet. se nuk të më hongë me 10 euro, 20 euro, po 10 vjet që shkojnë ti dush me llogarit më një herë 500 atë. Bravo, e vërtet është. Në 50 euro nuk i. Po s'kide, jo. Këtu nëse, këto janë gjona që sa i përket shoqësi kem ku shkoj me kanë ku marr si të tjetë, është mirë, duhet me respektu, se dhe na ku përshkojmë atje, për na respektojnë, për na nërojnë, më të thonë drejtën, ka të shkojmë, marrë vinë, për na duhet me pagu dhe këne dhe anej, njërë puna, na i na bon dhe këto, për të thëmë si kur Gomari i shkreti ka vujt, pri pronarit, ku ka shku në mal, i narkum plët me sopati, me motor, e me uj, bjesh për pjetë, kur e kanë quati, kur e ka prej drut le, që e kanë arku drut, për e kanë arku dhe që tosh, e kanë gjitë për pjetë, do më thonë, na e na bon së kur Gomari, baj për pjetë, baj të poshtë, tomë jetë, në shkoj veç në arku, po si dhe që tjetë shqyqyrë se kemë për kanë. Para se të shkoj Vilsan, të lexoj veç një koment që ka shkru Sami Hasani, ka thonë, o Vilsan, familjarët nuk janë musafir. Për zotin... Ja këto i përgjigjën Sami Hasanit. Sami Hasan e përshëndes mikun, nëse nuk janë familjarët musafir, familjarë nuk po di për kanë, për do më thonë ai familjarë, sot e ki veç fëmin tanë, edhe djali nëse ty nuk banon një qytet tjetër, e djen është musafir. Vallai veç nona baba nuk janë musafir. Veç nona baba nuk janë musafir, se kush do që të vjen tjetër e ki musafir. Edhe re në ki musafir Sami Hasan. Pa i të una plotësisht, ashtu të kesha dhe unë të thonë. Na nuk një maru që vetit, po realiteti është që kësi është, për besën se re në ki nalt, një 2-4 ku banon, me djallë, ki më shku si musafir se s'ti nëziti, sa her dush më nalt. Sa i për më dash në najt, a e rrini banes me ty. Atë moment që del banes dhe vetë, ti dush me logajt si musafir, me thirë në telefon, djallë, babi, jem të dash më orda ki ko. E nëse është që shtu, Sami Hasan, kundërshtom, që e përshëndes shumë poetin e mikun e adëtarin, është nësi me pas me ka burë, juroj një vikendbar në gjithë, se zgata tjepër, jo, s'ka gjanë, falimderit shumë Vilsan, të roj një pasitjet mirë edhe gjuhëm. Gjithat mirat, gjithat mirat. Ciao, ciao. E kishëm pra dhe Vilsunin, ku e falenderaj, e para se të shkaj, du m'ja lexu Alfred Nikes një koment, shumë pa lidhje këtu telefonata shumë të gjata me respekt. Alfred, nëse ke telefonu e nuk të kom marë, ki drejt me thani. Je dhe gjus që nuk është mdu këtë është hera 2 që për shakto, edhe ti nuk ki drejt, as me thonë është pa lidhje, as me lidhje. Nëse një dhe gjus telefonan rregullisht tek Radio Zëri Lirë dhe e merr kohë 10 minuta për mendimin tem, ty nëse nuk të pëlqen mosh mi mshel vesh, mos me ngu, e mos me thonë pa lidhje, kur derisa nuk e telefonu asnjëherë. Edhe nuk mund të na detyrosh ti, as të zvoglojmë, as të zgatëm telefonatat. Pikërisht unë jam pronare edhe moderatore, edhe unë baj çka du e jo çka dush ti. Kështu që nëse të rrihet re, nëse nuk të rrihet, mos re. Shka ka ku të rrihet, edhe ku ki ma shkur telefonata, mund me shku mi dëgju, se ndoshta edhe keni qef, ju jeni mësu ku shohën e fyhet e tek Radio Zëri Lirë, është një radio familjare ku asnjëherë nuk i nolet telefonata as kuj, se nuk ka nevojë, se janë njerëz me kulturë, edukat, ka të gjitha kategorive, duke fillu prej intelektualve e të push, duke orë të maj thjeshti, po të na janë të gjithë të barabartë. Të gjithë të barabartë. Ne nuk bojmë dallime të asnjë dëgjues të Radio Zëri Lirë. Jo, Vilsan nuk ka drejt, se 10 minuta nuk janë absolut shumë. Nuk janë 10 minuta shumë, se ti nuk mund e shpreh atë çka dëshironi me thonë për 2 minuta ose 3 minuta. Është temë lirë, mund të telefonani edhe të japni mendimin e juaj deri në 15 minuta çdo herë, pa pik problemi, por nga një herë ndoshta edhe ma shumë varet pe telefonata, unë e shoh vetë. Nëse kam telefonata pa ndërprej, unë i bi pak ma shkurt edhe i tham, kam telefonata, bini pak ma shkurt. Po derisa unë jap mundësin, mu nuk mund mu përzi kërkosh.
Absolut, se të kisha pasur në ata menaxher temin, apo financues temin, apo donator timin, atëherë po orë pej parashuti edhe më thallëzu mu, a është mirë, as është mirë, ecë mërë shka në rëtësamës më s'i shazit këto. Shkoj derisa se telefonatat i kisha, por nuk po lajmërohen, me siguri janë të zanë, kështu që unë shkoj me këngën apo potpurin që ishte duke shku dhe kthehemi pas pak. Ai bie, asi bie, te me moji kien. Ai bie, asi bie, te me moji kien. Me pare te me janë djallo une komblien. Me pare te me janë djallo une komblien. Kështu që i përshëndes edhe njëherë të gjithë dëgjuesit tamer për emër, një përshëndetje shkon edhe për Lile Nard, ku po na përshëndet, po thet, përshëndetje ty dhe teleshiqusit ku ndodheni. I nderuar Lile Nard, ndodhemi këto, në shtëpi teme, në studio teme, midis Gjermanie në Bayern. Nuk e di për çfarë arsye ka thonë ku ndodhni, apo ke ndoshtë me thonë ku ndodhet selia kësaj radio, apo çka, por nëse ke vetë për mu ku ndodhna në shtëpi teme midis Gjermanie në Bayern. Naim Spahia, mirëmbrëma, Lule Shabani, respekt Naimi, se nga Skënderaj Dreniz. Nderuari Naim Spahia dhon të përshëndesë dhe të falenderoj, respekt për ju dhe gjithë Drenicën heroike. Faleminderit shumë, Adifete, përshëndetje të gjithë natja, përshëndetje, si bukura, përshëndetje, gjiste, përshëndetje, Arta Morina, përshëndetje dashur, kështu që edhe njëherë ju përshëndes të gjithë emër për emër, pajtuna vllachka plotësisht se drejten këtu nuk e ka kërkush, përpos unë edhe stafi jam mund më kritiku, tjetër kush çka bajt tek Radio Zëri Lirë, për derisa nuk e jep një cent për Radio Zërin e Lirë, ata nuk mujnë më thot çka bajnë, me dosht jashtë i flokën, me dosht kur nuk marr telefonata, me dosht veç një dëgjuese marr, kështu që është drejtë jamja, kujt i rrihet, let rrihet, kuj mos i rrihet, sikur aja ka nga u dhe mbari qoft, kesa i thojmë fun, shko. Pe marrë edhe një telefonat, shpresoj të kam, kështu që ju përshëndes, ju falenderoj edhe telefonani musutut një asnjë. E kam edhe telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirë dita, mirë se na erdhe shaq rrota nga Shtetet e Bashkuara të Likovësit. O, mirë dita, mirë se të gjithë dhe gjushtë të shqyqyus të mrekullushëm. Seni si më ka dali? Mirë pasha zute nuk naqëm, veç nga dza, po bjen shi, vran, prage mrena, kështu që shto thash hina që të t'hohna me nakana, të knaqëm pak bilit, sa ke po kur hajt njëre me nakane shka dita, kështu që thash bilit me tytja nisi t'hohna sën. Se? Po veç për qef. Ja, po. U që të shaqa ku për mu. Une jam të hongën e gjithë lokën e komorë të rëshëm ndërë e të hongën të të rëshëm duke. Inshallah si e lokën të rasuj, që ku qa mi konda. Pasha zëvë të rasuj, që mësë besër të të kamirët. Oj, ku pasha rafo, mirë të bënda. Mirë. I këtë progruja me pruat në tavolinë, kur pishtë kape kope të cërë,
Allah pasha në zët ju knaqen. Unë s'po shtisë s'pi haker kush më kanë marrë në qovë. E që pashku mi ble nesra mi shti veç për vejtë se la. Shko, ati ka vanë, mere një burat mohë të që litra veç një lokën bleje. Edhe me mushuj edhe qklëm në lokën musila. Po të rasoj sa du të një zatë mundës me mushë rasoj. E more shaqë, du më të halëzu një nxarjet vërtet, që ka ndodhë që atu të nanë ma halë të unë. Në zollë dëllë të shka. Pasha zote po, këshim pas këthi bukën me hangër edhe, a ke po këtë një herë, ko gjamati një ku bukur gjati ju, tash pak para lufte, po ma heret, kur ju në kanë njerëzit pak ma të varfën, po edhe për zoten edhe pse kam pas, po nuk e di, do gjana i kanë kursi fart, i kanë rudhë, nuk e di, pleshtin ka qasë soj, nuk e di pse. Edhe që, po, i kanë rudhë, po, edhe qesin, kësa specin edhe langt fjelt, e di qa lang i fjelt. Edhe tha usil ke specin e përsa hanë kërkush se marke vërë të usil, tha në ta farë langit e kur, tha të kap tak, pishtole na në shuk, kap ding specin, e vërtet është që një personalisht a njëri. Tha dhe im shani, qka boha, po silu specin, silu ha një spet 20 vrab, tha bili tha mës të ha kërkush, mu silët në specin sa hanë. Pa mujt me nëzohë kërkur. Pa mujt me nëzohë kërkur. Edhe unë për zotin me mush një buret madhe, vesh një laken edhe musilat. Po për një laken mere, se sot kuqe si për shumë rasaja. Për rasaja një. Po ka, janë këtu ato laknat e kuqe, më të vërtet është të vërtet që edhe... Edhe munës mjak një jetë në 4 kip që atë. Edhe kur të jangështë një vetë mytë krejtë e edhe kuku për neve. A shë zëvë në një pasit dhe sëvë pa mirë. Platë shumë, me hongër asaj edhe mësë më deknë. Nga sa në kanë dërë njëve, një loj jemi, që hëtë me shku për malëzijet, ja, ola të të mërë, një lokën të rasëjt, ja, të një fa kapquki, e ty në autobus, deri, në rëzhoj, tha shkum, kur shkum të poshtë rëzhoj, e sa hypën të njës në autobus, veç kur ka pisko, tha njëni, pi, tha smërdi kiseli ku pus, tha përvje era kiseli kush ka morë të rëshime dhe iki. Kajtë autobusit ta e dha të herë me një lokën. Kuku. Po që ko të rejnat likar se sa unë të plash, të me i qaja loken për që nga bon në gaz. Po që zhëtë njën tërë, dhe shpët bëjdi, sa të ka orë që për të rrët, se u pa mishë të alo për ta. Këna unë shtijet e më ko. Jella është të vërtejta në si dëmasë në fillim, kur t'ja nisin veç pak që janë tarta, që atëherë të fillim, sërëzisht këna u qenë. Po të jenë ma të ta. Po. Jo, pej pranve, bohën la për dalë për sëtën, atë lokën as vysen, mo. Pa lokën, mo, 25 centila, po. Po, sho, qa ko të reja në për juve. Valoj, që gjë të kaluni me të shia t'i duk për pajgore, për dështeta që gjë në ka dorë të ndjerës, të fora i shkon. Se të pas speca tërshije, pa tërshije, asë një brëk nuk e hadë më ndusë në dhjet ju, të dy tjera ta brëk se për. Se tërshija, edhe për shëndet është e mirë, po edhe lipë edhe organizmi pak gjëllëpsinën, e kështu që mira, po të një herën e maj menbër se se pasha zëvëtën, jenë ka të kocat e mdoja, ma men ma qepin që e që në trakër më shë në rasëj, anit një gjuhë dhe ka një kjepa të pasha zëvëtën, me buk kalamu që këna shumë të hongë, në rrugë, më të kënaqë. E vërtet. Tash jenë bon shumë me qëto pesticide me këtë nuk e kanë asë shijen si përpora. Kur gjonë fisko shijes, kur përpora që këna posna, jenë ka naturale krejt. Allo, kur gjë që të lule për dalë pak për i temës, të rasojt e për dalë në këtë temën, e partive se të këshin dalë nuk.
Partive këshin do numrat e hinan TikTok-un e që të thash pëdëke, na kanë te shpijetin që 5 vjetë kurs në analin të farë vjollsh, në gjdo emision të mërë me që të parti, ne ka bo zëvët e kryt veç politik, rëk në mërë për punë, për gjallnin, me qenë e biznesë, me punol rinine, me punue, me hiti shëndetsine, me nol rinine, me nol mjek në Kosovë, e jo veç të merë keq. Duhet na me puna emision relaksus, disponus, me kalzu të rive, qësh këna jetu, qësh po jetujmë tash, o koma mira të era tash, se tash rinia jun. E por që të një studim pore qiti TikTok japonezës di gjon, krejt njerëz gërbat bësht kurrizit, fëmijat shtramun bësht kurrizit, që këshin bo analizat krejt të dredhau të këshyrë telefon, fëmijat gjithë ditën në lujna, të rritni qështu të nejtë gërbat, krejt e qitë ke bësht i kurrizit, klakuric, edhe 10 vjetë ta kanë më shku krejt njerëz shtrem, pa urzu kun këgjvit, krejt të nejtë telefon shtrem tas, dredhas, në kra, në shpijim, keq. Punë lypet, puna për duhet, punë lypet, popullin me pas punë, me punu, me jetu, me gjallnu. Shoq, a i dëgjuve para falësit që e patën pikrisht lapin për musafer. Që ata mërmeni aty, a janë bereqet musafert, ata ludhen shpirtin dë, atë dhomin sy dë mi po edhe a knaqesh me da kur të vinë. Vallohi në për veti, po vlasë të në shpitem, kur të vjenë nuk knoqëm, ata se vetë jam i areshëm edhe ata kur të vinë knoqëm, po edhe unë kur shkaj dikun knoqëta. Unë kam alavat stilin e mëqëm, kur shdojnë më knoqë mirë, kur shdojnë dhe mori këtë me zërë se thiri kërkan, kur të vjenë dherën të jam sheli, ko dhe pjam sheli në veti dherën, me qelë se pe hupi, ja ku më qelësin tonë, që shka thonë heri fatja shori, po e kanë hup qelësat. Me hup qelësit tani mos mundesh me qelë dherën. E pak do të mëru mirë. Atë ka ndodhë shoh që me orë në i musafir që me dërtejt ka dhim të kryt, po vduf me nej që ato me ta 2-3 orë bashkë. Jo, s'ki qore, kur të vjena e s'ki qore, vëlloj, të pelqej më abeti s'pelqej. Nuk ki qore, se duhet me dhoma traditën tonë, të respektin tonë dajtina. Se ka vëlloj që t'vje mërzimi po në sa kak se lenë shpe. Ka si blër. Edhe shumë groj këm një të i nem, vëlloj, që ka dresin erë kjatë. Oj, të rritë që për qa më. Jo mirë jetu. Nuk e dërnë më safir. Aha. Kishe pëthu kënejna, kishe pëthu qka o bon, thash mirë jetu të gju, veç vazhda. Valloj, shoh që mu më ka ndodhë, nuk po thamë Gjermani, se në Gjermani këto nuk ka qa që dhe kështë të vinë familjarët, për shamull të vinë vlaznia se kunat ato se konet që tu të tërkosh nuk ka kush vjen. Veshin Kosovë më kanë ndodhë me orë dikosh që për zotën, më kanë dhim sytë më kanë dhim shosh mi po dhe këmë thohë hej zët, kur shkojnë 2 sahat veç mës mja po sytë që ti personja që vordë me nejtë ato. Katastrofa, nuk u i shosh. Unë jam një tip që soj as me dhonë qejre, as me bo muhabet kur së ma do zemra. Me një njëri që e du edhe kam qef me nejt, kënosh nëse jam shumë hajgaregji, jam shumë e lirë, pa më parasysh, a është i gjenisë mashkullore, a femnore, a është i vjetër, apo i ri, jam qasi tipi që baj me gjithë, a me bom, mos më ma do shpirti. Nuk jam ngusht më jakëshur njerit bukurin, por kam qef me kanë njeri me ndërgjigje, me ftyrë, me karakter edhe me ditë çka po flet. Jo me shku mu bish ato për zotën gërdit me ti që u kaplet asi po skiqare na shqiptari im edhe duhet që shë kanë post portan se dhe s'javlejnë as mrena milion. A beson? Valloj lule, unë e kom nejtë në karot të dojtë e mi, se kanë post një mëllin atë kohë, kërë kom mëllinet me 2 gurë, jenë konë zonë. Unë karo me nejtë të dojtë shumë mume, po shkoj shumë, u bëj shumë një mahal, kretur të bëj shumë me rini, me pleqë, o për të bëj bi, knasimat modhe, ljujnë atë telefonët të gërgjik, ljujshin me shal, ljujshin kapuqas, te sa ba ka bova kije në knus të nejtë. Ta shkën e pin një kafe, 2, një qaj, 9:00, nuk tërhjek as me nejtë, po edhe nuk kanë qef edhe njerës për të një pengutas, kur për pora. Për pora në konë rëshi, këna pasu dhe të në. Tash baba kje dhe ke poti kur shkojsh mësafir dikon, unë kom vrit. Bashkë që atë hella shdrëhen të mija ma shumë të kur shkojsh mësafir, sa ishe dhe mi ka upqa.
dë bin mi të vëllina, dë rëzëhen, dë kojnë, dë keshën, dë katastrofë. Jena po grave bura në vend, nuk është aja që shko për pora, se për pora ko u da qik, granimi ka najta qik, fëmija kanë lujta qik, tash ka ndryshu 90%. Është e vërtet, për që ta dhe për pora u konë shumë ma mirë, kur ka najt burrat a qik, grata qik, shaq u konë se ju konë të lirë me bahajgare, me bisedu, po edhe disa fjallë që për shembull dënë të t'i shprejni një mashkull, me një shok, me një mik, me një musafir, ti nërsy grave që ato nuk po mund, as me thonë gjithë shka, as me full gjithçka, po edhe femrat për shembull dëshirojnë me bahajgare, me full diçka, burra grav dështon në vend maza ma keq. Vallai jo, nuk është mirë. Për mendimin tim jo. Vallai e vërtet, unë për veti, që po të më të livdu, po ne kam arru 2 sallone kam, kuzhinë sallone kam na thonë çik, këtë sallone e kam veç për musafir për të vit. Nuk po më bëj fëmijë, unë kam çe më knozi musafir që vjet çe. Shoq, po thet shkupjoni, po thet jam shok i shoqes, po thet Lule Shabani banja blok shoqes TikTokit. Shkupjoni, po thet e kam shaka në i kurrenti. A për një? Junal. Si ja përmena tërt Junal shoqes. Shoq, bre. Të tërdë, valla. Shoqa me rruta, sillet krejt buta, keni që thetë edhe që Junal, tërdë shoqes. Hajde të këqirit e prevoj edhe njëherë shoqen, se i me gjys. Ja shoqa, po është e vërtet, kë shoqa vish me femna, edhe aty u treja, bili ko qef me hi ato, edhe takel shaka meren. Jav qëta burën, jav qëtë bananët, që ta është atë marrë dhe jeri kalzë këtina, është pritë dhe pa. Të qyra po më lajmëruhet shoqa. Nuk ka internet shtrikoni. Nejse, okej. Pra të dashur të gjusë edhe njerë, ju përshëndet të gjithë emër për emër, ju falenderoj që jeni bashkë me ne, një përshëndetje tash mo shkon edhe për Shkupjonin që kim bashkë me ne, po ashtu kemi edhe Gjevdet Aliçken, pra shërimtarin tonë në Gadeçani, ku e falenderoj me përshëndesëm, është bashkë me ne edhe administratori Radio Zërit e Lirë Avni Qerimi, ku e përshëndesëm dhe falenderojna. Të gjithë jeni të përshëndetun. Ismet Shala, përshëndetje, mirë se na erdhe nderuam. Unë ju kërkoj falje se nuk po moj me ja kthy komentet, por janë tashmë është edhe vëllavë Rahimi këto duke ju përshëndetur në komente, po ashtu tashmë kemi edhe Avninë që edhe kjo në staftonën Avnia i kryn disa obligime. Valla Shkupjan mos kesh hec se pasha 20 Vish kur t'ja baj shoqes blak. Po shkaj shoqa, se pat një telefonata, po nuk e di, po si do që tjetë. Numër është i afur, mund të telefonani në +33 481 509 jemi në emisionin Pas dite me ju, moderatorja ju, Lule Shabani këtu nga studio qendrore në Gjermani. Kemi temë të lirë, pikërisht kemi hap temën ku e falenderovina dëgjusën tonë Florën që na hapi edhe tema e musafirve. Pra, shkojmë me këtë temë, numër është i hapur +33 481 509 A ju kam dhim syt najherë pej musafirve, a ju kam pëngu musafirt, a i pëngoni edhe ju nëse shkoni dikon dhe a jini edhe ju të tepër, sikur ata që vinë të ju. Kështu që mund të telefonani, të japni mendimin e juaj pse ja është një temë relaksuse, argëtuse dhe nuk preket kërkosh, veç musafirt. Inshallah s'ponanin musafirt. Se ju në mejtë pa shku kërkone, si të mëtë të onë mos kanë më ardheqë. Këgja marakli është, ku shoqa? Pasha zote po, jo, këgja i hakurit kë. Po që me bon, s'ki që i ban.
Imran Aliv, përshëndetje Imran, mirë se erdhe, hajde telefonani nëse dani, këtu po ju pres, nëse ju më po shkoj në muzikë. E përshëndesëm edhe Imran Aliun edhe një herë, falenderojna, e kam edhe një telefonat e kuku për mu. E marrë këtë telefonat, alo përshëndetje, mirë dita, mirë se na erdhe Aslan. Po, mirë se ju gjetë e nderume dhe respektume, edhe pa arrume. O, faleminderit shumë, po si je, o Aslanu? Po, vallaj, Aslani, vish zoti, vish i madhi zot që pa din. Mirë, për çdo ditë e ma mirë, e ma knaqësi. Veç i madhi zot, a? Vallaj, po. Allah më duket s'ta ka thalen pleshinia heq, nuk e di apo të mon nusja mirë, apo i mon veten se ke thonë të e don lupën shumë edhe ki tamljen bio hirë pen sabah, ka se kështu më radhë. O, Aslanit vish zoti që ka mundësu ta natë mirë, që të kusë një mundësën. Po thua? Jo, vallaj. Pasha 20 edhe pa i grau pak vetë veç zotit me jalon, tana nuk mund t'i bjen veç zotit. Pasha zotin mu mi ka pun zoti krejt e zdigjon për që është ka bënët. Pasha 20, shite lupen, edhe rre, gjithë ditën ka o qunë gjënë këqyr, a ki me pi tamel, a ki me pi hir, edhe ka se këtu tana bjë ato, absolut ju. Po që zoti ku do me të dhani të mirë me të shpërbly, do ta bën vezvese një sen, jo një lup, jo një dhë, jo një delme, edhe në që është ambël. Po, veç, a përshet që krejt veç pej zotit ta jep mundësin ta ka dhon shneten, dijen edhe mundësin me ble lupën, me majtë se i shnash, po nëse shet pasha zotin, jo, zotin nuk thet ashtu. Zotin nuk ta bje Falenderimet i takojnë zotit, falenderimet i takojnë zotit, jo që tërkona. Jo, i takojnë zotit për arsye se ta ka dha shneten edhe dijen. Allah ta ne i kam, vish në anë e babës që kam, që ta më kanë shku. Po musafir, a ki edhe so ji i knashti me musafir kur vinë edhe a ki musafir që kur të vinë të shpia të dhamin syt mi po? O vallahi, o pashat madhin zot që tash vish sa s'm kanë hina bardh në kallëzotën edhe një 15 milion të vinë. Po. E më kam një më të i pret një bardh kur të vinë, qa që jam i gëzohëm në i knaqëm. Mirë shumë, varet kush të vjen. Për lavi i gruës, sa ka sa ma mirë. Thash ma so Bajanoki se. Bajanoki kjo është besh ma zgarë, shesh. Edhe Miko, këshore njeri kur ka një bashorte që me të vërtet gjojnë mirë kuptim, edhe kanë kriju familje sëd, edhe janë të knaqën me vite me radhë, si që jeti nështë atë që po diju në, nështë atë që 40 vjetë je i martun, nuk e diju në moshën e ju, por kur je i knaqën me grun, atëherë duhet me ka i knaqën edhe me Mikon. 1994 një martun. 1994. 84 se ka bova. 84, do me thonë i pas ke bon 40 vjetë. Qëshjo. Inshallah edhe 40 tira i qani bashkë, keni shëndetin e aja është më rëndësi. Jo, 40 asëm, pa dhe një 20 bëllë është. Ja, me që të lezet lakin që e kiti, me vllazni lak edhe me familje edhe thu gjdo herë që nuk të mungon asgjon je plotësisht i plotësun me gjitha në këtë jetë, unë besoj që edhe 40 e shtyn. Vllazën një dhe djenë 2 kush në Kosovë s'ka më të mirë si të mitë. Të lash zoteve që nuk një derisa që hinja që të dhe ka thonë në kam vllat keq edhe të mitë keq. Allah ju më pasho në Panaon, pasho Gjoshkavish, vlavi me vlavë nësë ndekas në dasëm që shkan. E të mitë janë për marak të vish zoti që u ka mundësu më knaqë më më ta. Inshallah keni gjithmonë këtë harmonin, familja ka ma mirë se ditë sodet me një pej dikuj që me të vërtet e ka këtë jetë ka shlumëtër me vllazër
se me fëmijë s'po tham, po sidomos me vëllezër, kur dihet që sot në shumë vena e vlodi pelen babën edhe nanën vet e lidhe ma vllaun. Bravo. Që unë mund qitar, ka shku si vjetë djali i vogël në Gjermani, a i në puni ka ma shletët, edhe për intereson me në marë, për qitarësit, mos me në la vetëm. Mirë shumë, bravo i kuft. Të këtonë vëqë Allah ja më nësën. Po, normal. Besa Allahi, po edhe edukata ku rrit, në qëfar familje rrit, që shi ka po prind, që shi ka po rrethin, se për Zoti ja mund sa tonëve, kur lind edhe rrit një fëmijë, nuk duhet prindi ase se të lindet anësh, por shpesh herë kur është hallakom shpiti, normal që ai s'ka ka me dole, ka me marrë kulturë dhe edukat, po nga familja vetë. Prindi duhet me pas kujdes në moshën e re, moshën madhore, mos me bo vepra të këqija, mos me i hak nga kuj, dhe Zoti është i madh, jep të natë mirë të se i botë. Pajtona plotësisht, faleminderit shumë, a ki me shtu diçka Aslan? Oj, që shimë të duqi pa vinë mosafirë të gjatë natën të mojnë emision. Jo, gjithë natën unë nuk të mojnë emision, se kam edhe tjerë dëgjues telefonata, por nëse ki me shtu diçka, pse jo, vazhdo, nëse ju atëherë veç poj me të përshëndet edhe me të rut kalosh sa ma bukur me musafere, dëgju mirave tjera. Ani të gjelule, kalosh mirë, se që një mirë, të falen dëgjues dhe shikuesve, inshallah më mëson Zoti tonë me shku mirë e marrë dhe me as përpara. Faleminderit shumë Aslan, kalo bukur e dëgjojmë herave tjera. Ditën e mirë, gjithë mira, tonë. Po, që erdha! Hajde, ka harru që është krejt në radio, ma zama ketë. Shumë e vërtet, normal, po qëre adifete. Edhe njën veç të thamë se valoj mund nuk më rënë bark pa full, ata qka ma një shpirt e zemra. Unë dërisat, pa mor pasysh, edhe nëse ju në rejnë familje, edhe nëse nuk kanë full me vite, nuk e di bili sidomos një medium që hen dikush edhe thet familja jeme është e keq edhe nuk vynë sen. Po si do që tjetë, le të livdan dikush e mëse livda vetën, se ma mirë, se me të livdu dikush nuk ka. Ma mirë se me të livdu dikush nuk ka. Ju përshëndes, Flora, të fola kishëm. Të fola tonëve të gjuzë, po ju banë. Po ju banë Aslani. Alloj pas ka pira kia ja vera, ku me dit atje në rahë vetë, se gjithat piskom që që ka bom, më zë ma ketë, veshtë më ka shërdu. Po ne, se hajgore pa pore, kështu që unë ju përshëndes edhe njerë të gjithë emër për emër. Numri është i hapur plus 33 48 1509 70, mund të telefonani. Kështu që shkoj me kitë potpuri që ishte duke shku dhe kthehemi pas pak. Por ju mirë pres të telefonani të bëni edhe jo. Alloj cen. Musu ke cen hezë. Heq nuk po shkoj me muzik, po për marrë edhe një telefonat. E kemi pra edhe telefonatën e radhe, se ku e përshëndesim dhe i uruj mirë se ardhje edhe vendasit, po administratorit Radio Zërit e Lirë Avni Qerimi. Përshëndetje vendas. Përshëndetje, mirë që gjitha. Vendas si ji dhe si kaluve këtë djile? Mirë, faleminderit. Tja e luë se po kalon me këta dëgjus një kur. Jo, për zotën unë e mu ludh, heq u kënaqa me këta dëgjus të mrekullushëm, veç kur ka piskita Aslani, 2 veshtin shku për Dubai. Avni, aj dëgjuve para falës. Kërkaj folje se nuk ku mujt më fish me kohë. Po, një minus e ki, nuk ka versat që këtë kalzoj ti, minusat po të shkujnë ranë. Hajtë se i bojna plusa, së është problem. Po, i bojna plusa. Nuk e di që ke tema, diçka me musafer folja Aslani që aty, po... Ai që ka caktu këtë tema mërmene që pas ka musafer shumë, e po heq ka shumë për musaferve, e tash e ka bu si tem këtu.
Shqyqyr që s'jam une. Po, pikrisht ka qenë telefonusja jun e par, pra telefonata jun e par, Flora Elshani, që tha visa i përcila musafirt, edhe kështu që ato për ato lindi dhe kjo tem, një tem relaksuse, një tem pak edhe humoristike, pse jem u knash njëri dhe me kalu këtë vikend. Edhe ndërlidhëm tani me ata musafirët e Florës, po edhe me shumë musafirë kishëm edhe Vilsonin, nuk e di a dëgjuve, që me të vërtet Vilsoni si çdo herë flet, ata që ka nin edhe qa përjeton 99% shpirtnisht edhe emocionalisht, po edhe shprej, ata që ka ndin, që e falenderoj. Kështu që ti, avni, a ki që me torë musafirë? A ki, a të ka ndodhë me dhimë sytë në herë mi po në i musafirë edhe me thonë, kur shkujnë këta më rëzët edhe më knaqë edhe, a dëshiran që sa ma rallë të kishë musafirët si dhe mos funën e javësh, të jesh sa ma i lirë të relaksuës, të pushash me familjen tonë dhe të jesh vetë. Realiteti ka ndryshu. Jo që s'ka mune që për shemë me marë musafer, kam që marë musafer, se më musafer njeri, edhe që s'fet dikush zotin dash bereqet, nuk është edhe jetë kjo. Se me gjithë dhe më thonë, unë jetë e vish me gru, gjithë dhe më thonë njejt njerëz jem, dhe më thonë s'kem kur fa muhabeti, se kur të rishtë për dit me njeri, dhe më s'jas muhabet, atë lafe që dojnë. Musafertin të mërë sa ardhën gjdo herë, janë largu musafir në përgjithësi, vinë rallë, se kanë angazhimet e veta. Unë kam shef me morë, me gjithë se kanë erdhët me vete edhe gruna. A banë me ardhë që ta musafir asë banë, se ka erdhë po gjëdhët njeri po do të me bojë zmet, besaj. Po, mira, dhe i këtu është mirë, mirë u konë edhe këtu në herë, kena posë gëzem kur në vikin dikush, u knaqë shumë besa ka bubakia dhe i sabah shpesher kena najtë. Shpesher kena najtë. Unë e musafiri kam veç familjen, dhe më thonë familjarë të mi, dhe më thonë jashtë familjes nuk kam musafer, absolut. Për këto në Gjermani, po tho? Edhe në Gjermani, po dhe për në Gjermani po flasë, që tu jam unë, që tu po jetoj. Po dhe, normal, normal. Jem bukur kallavlak kësajde, që ta në vinë, ju shkoj, të tërpujna, asë që shkoj, asë du më marrë, musafer në kafe që atje, rrim gjithë kur tim ku, pim kafe, të bojmë lafë, të shpia, jo. Mirë shumë. Urna? Kjo është mirë, po thamë, kur njeri ka dëshirë me i ardhë musafert, po kur të kish qef me shku dikuj do të pesa edhe me pas qef tani me të ardhë normal. Këndër u përdejke një fjallë urtë, lulles e të për ndërpres në falë, dhe ishin kur ta në shpullën dhe dikuj tonë në lidhe për mogje. Shumë e vërdet. është normale, është reciproke, dhe më thonë, kur shkajsh dikun do të me parë dikush, do të me poj knaqën me prit, me shumë knaqësi. Po, nuk është kuha se njerë, tash unë e shëf për shumë gjona, dhe më thonë, na e debatujmë të kalumen. Nuk është mos e kalumja. Pse, për pora, jena konë ne jeton, kallavlak, bëdjavgji, edhe ka pos musafer, edhe ke shku musafer, tash për zotin, bën vakia mort, ka njëherë që të une, s'ko kushta qilderen, as pusë s'ko kushta qilderen. Nuk e di jam të gjuve une që kur ke Vilsoni që thash... Pe aslone e knena, veç, pe aslone e knena... Aha, okej. Unë thash se pikërisht për zotin, vetë djemë të mi shpesh herë, në fund javës, kur the dikush po vi, këgja i shë që hisë kanë qef, edhe thujnë, aj mam, dash të mu knaqit fund javës me najt vetë, edhe me pushu se krejt javën i në ludhë, po qa me bon s'ki qore pa i thonë, hajte pyrëm. Me qenë se qyshe ceke edhe ti, unë të unë vinë vetëm familjartë, na nuk, jo që s'kemi shoqëri, apo njerëz njef shumë këto, po vinë
vjen vetëmi, vinë të mitë edhe kaq, kështu që nuk janë musafir traun, po janë musafir, është musafir, pa më parasysh, edhe pse ki vlla, kur nështë ta bëhen 2 muj nuk e pa, as nuk të she, ai musafir është, po ashtu të njëjtën e ka edhe konati. Po, ka njëherë për zutën, lodhet njëri nga shtresi javës, nga puna, edhe në fund javës ka qef për zutën, me nejt vetë edhe më knaqë. Po, duhet, s'ki që i banë. Ato që kanë thonë djemë tu, shpeshere kanë thonë të mitë, është normale, se ta jenë rritë, dhe me thonë një këtu, dhe me thonë gërbet që jenë rritë, me një tjetër ambient, me një tjetër kulturë, edhe besa kur punesh krejt javën, unë një javës me nëzispret, me bu pushim, këta i kanë pak manërë se na e kema të respektin halo, dhe më generata jeme ju të umet dhe më thonë, ta manë që këtyne... Me satelit vjetër, për më nënë. Si soke. Edhe na e kema të respektin për musafir, këta besa të mitë kanë bo dhe me termina, se pa termin, musafir shko. Mirë është, shqyqyr që nuk ko shpesh musafir, se ty ben edhe tash nuk e di unë gjithë ditën, qaj, kofe, njëtën muhabet, njëtën ase, ku hajde shko, ku dësë është e, sa një këtë. Aja që ka zgjidhë këtë temë, ka lodhë për tyne, edhe shpresoj të komentën, a është real, se do të të li farë musafir. Jo, aja tha, i pres me knaci edhe shkaj, sidomos tha të familja e bashkërtit se janë ma largë se të vetë, tha me knaci shkaj edhe i pres se janë ma largë se familja jeme, edhe falenderoj i Florën shumë për atë gjithë që tha. Po, pak i ka dalë që thujna na këtë gjuhën Allah ka të narë që i ka dalë fala edhe musafirit se me të vërtet nuk po ka asku shepret, jena mejt si në Kosovë, si në Mergjem, që shëcejke edhe ti një burë një gru, si por rritën thmija dalin në përbanesat veta, pasha 20, edhe nuk është e lejtë, edhe të qushët i bajsh izmetë, tja bajsh bukën, tja që shkofën, tja që shqojnë, tja që mas qoj, na shpajz, a di që janë këta si gjëgjerman, të na dohet avulina plot, për zotën për të ludhët shpirti, kështu që mas mirë i kanë me ardhë, mi pi një kafe me nejt 20 minuta dhe më që me ejtë musafirit, gjoja ma mirë për mendimin të më kanë. Mu mas shumë të dhe musafir që vinë, edhe pengujnë, dhe më thonë jo kështu po pengujnë në më thonë biset, që kyshin parti politike. Musafiri që kyshin parti politike, une nuk mu e boj. Jo për zëtin. Partit politike e kanë varin e vetë. Musafiri e ordë, në telefonin në gjep, bojmë laf të tërsan. Kemë që me bo laf që ka dush. Po jo partit politike. Une, menimi jam është për gjdo njonin që shkon musafir. Lufta ka përfundu. Ata që kanë vonë kontributin e vetë në luft, e kanë dhe mo kanë hynë një histori një herë për gjithmonë. Edhe s'kem të nga partit politike kanë dhe më honë njerës që kanë qenë të veshën në shtri qëllimtarët të Kosovës. Na tash nuk mujtë merrum as me ato, as me këta. Nere respekt për tonë edhe kemë bërë kolla gjallënia, kemë qka të dush me full, jo me dhe erset, unë gjetë pa unë gjalla o mirë, jo këj, ja, jo, s'po më pëlqet e botë, me do musafir s'po më pëlqet e botë, absolut. Më falë ullë se në ashtat e zgota pak, veç shpreja dëshirë me morë pjesë edhe pse u vanova, se tash që u vanova, ka vdek këtu një, tash po do të me të buka pak pare, që shëna të bujmë të kush desë në këtë qytet, për shqiptarve, mja bot pakten për një kufu mi që në Kosovë, isha pak i në zonë, unë dhe shprendova pak qatë herë kur e në shëve, po mu kyç nuk më isha. Kërkoj fondi. Avni më s'kërka falje, absolut, na krejtim familjar, vetë avnin aki musafir kur të vinë. Po, para se më shku Flora të ka thonë, Radio Zëri Lirë, vetë avnin aki musafir kur vjen në pushime në Kosovë.
Po, kam. Kam musafer, kam miq, bija, mutrat e mia, hallat. Nipat, mesat, qashtu dhanë urta si këshin, na i njafshëm normal që në Kosovë njeri ka musafer. Është e vërtet. Në Kosovë ka. Në Kosovë është tjetër, tjerë musafer ka në Kosovë, tjerë musafer kena këtu. Ka dallim musafer për musaferve. Normal. Ka shumë dallim musafiri për musafiri, normal. Sidomos në Gërbet. Shumë të knoshme në Kosovë, unë kur rri me njerë dhe më thonë, qështu, për shembull, që janë këtu në të Radio Zeri, me qita njerë që rri dhe më thonë që janë përmes volet Radio Zerit, edhe kur i takoj, mas shumë të knoshta me qita. Se këta tjerë dhe më thonë i zateti për det, kur jëmë pushen. E qita që janë dhe më thonë të Radio Zeri nuk i zateti, shumë kanë që kumë zatet, po qëta që e kumë zatet me qëta knoshta, për shembull, kur të rri. Avnit, falenderoj shumë për telefonatën, respekt pa fond, nëse s'ki me shtu diçka për fond, muj me ta vesh një mbrëmje të mirë, arktim të mirë, vazhdim me dëgjojmë në emisionet tona të radhës. Faleminderit, ju përshëndes, ju përgëzoj për temën, ju përshëndes gjithë pranishmit live stream që janë aty, një përshëndetje veçantë shkojnë për Vilsen Prejnën. Falemderit, Falemderit, e miru të gjushëm e tjera. Miru të gjushëm, Avni, natën e mirë të. E kishëm pra edhe Avni Qerimin, administratorin e Radio Zerit e Lirë, edhe njëherë ju përshëndes të gjithve, emër për emër, ju falenderoj pra numre është i hapur në +33 48 1509 70. Jemi që 1:30 minuta së bashku, shpresoj se po kaloni mirë. Pasha zutën Vilsen, falenderoj shumë, respekt pa fond, unë e kumë thonë njëherë edhe e thamë prap, aj që bëkteshe merë vesh, se nuk pe leta si tru, po qa me bon? Ka njëherë dikush silët kishe s'pa kuptane, për zutën e kuptan shumë bukur, se unë e kam full shpesh herë edhe drejt për drejt, se unë jam shumë drejt për drejt edhe nuk e kam problema si të ru, edhe tham, po, ma miro ka njerë edhe mos me full, nashta, po ty bënë s'kam qa me bënë, se unë e fulli, se ranat edhe pa drejtat si duheq, kështu që falenderit për i të gjithve, pra do t'jemi edhe 30 minuta se bashke, apo edhe ma shumë nëse kam telefonata pse jo, por munit e telefonanin e +33 481 509 70. Shkoj me kitë potpuri, ku ju përshëndes edhe një herë të gjithve, emër për emër dhe ju falenderoj si jeni si çdo herë bashkë me ne.